Doktor, doktor, kam keq dajën, doktor. Ça ka daja? Është keq daja, për zotin. Hajde daja, hajde të të vizitoj mirë. Hajde shtriu pak këtu, hajde. Ça ke mër daj, ça ke? Zemër, Si kokra mollës je, as si gjo s'ke për shtriu. Zemra, mër mër zemra. Shtriu, shtriu. Doktor, aman ma shif dajën se kam marrë kastilet e Alp Gencë, më kanë thënë që është klinika më e mirë në Tiranë. Rri e qetë, pa merak. Merr frym. Merr frym. Si kokra mollës mër je, si kokra mollës. Ça bëri daja, ku ishte? Ore, dola unë, e mora dajën me vete. Po. E takuam ca shoqet e mia aty. Iku daja. Po mirë pra, ka qenë arsyeja e shoqeve moj. Ço. Doktor më bo derman. Për lek mos e vrit me fare ti. Mos e ki problem fare se do t'i bëjmë gjitha analizat dhe do dalësh si kokra mollës. Hajde me doktorin. Tek Alpgen do të gjeni paketa kardiologjike, kontroll i plot laboratorik dhe check-up për fëmijët tuaj, duke filluar nga 35.000 lekë deri në 79.000 lekë. Kështu që zgjidhni më të mirët, zgjidhni Alpgen.